Urimet e përqafimet shtohen fort kur përfundon ceremonia e faljes së Kurban Bajramit. Sikur këtu në xhamin kryesore të Suarekës, kështu ndodh në secilën faltore islame. Shtrëngimet në këso festa për besimtarët përqojnë mesazhe të veçanta. Ta dum një qetrin sa ma shumë të jemi me të vërtetën të një mojmë gjinve. Urimet më të mira nuk kursehen. Festë lumëtëri, harmoni, paqë, mëshirë, gjithë dhe popullë shqiptarë. Atmosferën e mirë në mëngjesin e hershëm të së martës nuk deshi ta humbë asëse as ky 90 vjeçar Suarekas. Unë e kishë në mërëk me netit, ishë mes me fjetë edhe me zonë bajramin. Uniteti, solidariteti dhe përkushtimi ndaj vendit e shoqërisë ishin mesazhet kryesore të ligjëratës së bajramit. Duhet të punoj, duhet të respektojmë ligjin, shtetin, padyshim të jam një qëllime dhe aspiratën tona. Xhamia në qendër të qytetit u mush plot pas lehtësimit të masave kundër COVID-19 për herë të parë pas 2 vjetësh.